Përshëndetje nga shije shtëpie. Ja ku jemi përsëri bashk një tjetër ditë që unë besoj dëshironi shumë të kaloni me ne ashtu siç na keni treguar edhe përmes audiencës, përmes klikimeve, përmes takimeve që ne kemi her pas here, rastisjeve që kemi me njëri tjetrin. Faleminderit që jeni me ne. Unë juftoj të qëndroni deri në fund se çfarë do të ndjekim konkretisht, i hedhim një së bashk, si thoni. Për të nisur me recetat që do të na sjellë zonja Vjollca sot, vetëm pas pak do të kemi një recetë shumë të mirë, lazanjë me kungull të njom. Ndërsa receta e dytë do të jetë fërges me vetëm 3 përbërës peca hudra domate. Çfarë parashikojnë yjet për secilën shenjë të horoskopit për këtë javë, do ta dëgjojmë astrologen ton me vëmendje për sot. Vazhdojmë me ndihmën e parë në rast të një shoku elektrik. Informacione që na duhen, në fakt ka patur një ngjarje gjatë kohëve të fundit nga e cila u nisëm për ta trajtuar këtë temë, që ta dimë të gjithë së bashku çfarë duhet kemi parasysh në rastin e një shoku elektrik. Mirë, do të shkojmë deri në fund me atë temë patjetër, kështu që ka shumë për të ndjekur. Unë juftoj të qëndroni me ne, janë 2 orë për të kaluar bashk. Shkojmë tek zonja Vjollca, nisim me recetën e parë një herë. Programi më i ri në sezonin e ardhshëm, sezoni i ardhshëm, sa i ka 6 vjet që jepet, po ideja do të kemi një sezon të ri, kështu që unë mezi po e pres, edhe uroj të... Ne mezi po e presim të shohim. Të jem edhe unë aty. Të uroj, të mos fosh. Të jetë shumë qef. Zëja Vjollca, si të kam njëherë? Shumë e. Ke nisur nga puna me sa shoh? Kam nisur nga puna se djesë ma vare pare. Se më në drejtën tem. A isha e lodhë, kisha shumë gjëra për të thënë e për të thënë. E, po mirë. Mm-hmm. Ke pas në fakt gjëra, se ne kemi patur gjëra të bukura, komente pa fund, shkrime, që ne na vinë nga të gjithë ju. Duke nisur që nga java që shkoj që sollëm një recetë nga ndjekse tona, kërkese ndjekseve tona, dhe ne i respektojmë të gjithë që na shkruajnë dhe na gëzojnë, në fakt, na e bëjnë zemrën malë. Zonja po edhe kudo që shkelim, kjo është interesant, ja, po, na shkruajnë. Interesante është që ne na ndjekin nga çdo vend normalisht. Dhe një udhëtim të vogël të bëjmë, do ndeshim jo, dikë që na ndjek. Ti kësaj jave bëre udhimin e gjatë, bëre shumë mirë. O, ka që shumë, po. Ndërsa unë isha në bog, isha një qik nevoj për ajër të pastër, mm-hmm. me stafin, ata që mbetën pa shku këshu, jashtë kufingve, kaluam shkëllqyshëm, dhe ula në një kafe, kur vajtëm Shkodër, se në fakt nuk e kam frekuentuar shumë Shkodrën. Mm-hmm. Tjetër gjë që e dua shumë. Aty në kafe, dy zonja, dy motra, Afrodita dhe Ariana, dy zonja të mrekullueshme. Po të bukura, po të foto. Bravo, ja. Zonja ja, që kam unë në krap majt, që i duket çanta, është Afrodita, zonja Afrodita. Ndërsa zonja me kapele, është zonja Ariana. Oh, shumë simpatike. Dhe sa ma pan, ishëm një kafesh me mbëlsira, qas kishte. Hullëm të e po që më të bëja nga ato, po asë njërën se bëja do nga ato. I përshëndes dhe më dha një energji pozitive. Po sa më takuan gjë që unë nuk mund të gënjej, se zonja tani po më ndjekin dhe i përshëndes, më thanë, po si ka mundësi që ti t'jesh pa Katerinën? Katerina thashe ka i pavionit, ka shku në Athin. I ka unë. Që loj një udhtim normalisht. Përshëndes të dyja. Dhe i falenderoj nga zemra. Po të ndihmoj këtu, do doja edhe unë t'i falenderoj zonja Vjollca, se më bëhet shumë qefi që ato... Që ato mendojnë për ty. Sa herë na takojnë, jo dhe mua për ty në pyesin, zonja Vjollca, që të nuk ka, jemi dyshe. Dhe nëse mungon njëra, pa tjetër pyetet për tjetërën. Ju falenderojmë vërtet shumë. Na ndishtin për ditë, dhe me superlativa... Sa knajshësi është. Për pjesën të ndë. Pasaj pjesën dhime e morën. Tani do të bëjmë sot një nga lazanjat që unë e preferoj shumë. Lazanjë me kungull të njom. Është shumë e thjeshtë. Mjafton që ju të merrni 1 kg kungull.
Nuk po e them me copë, për arsye se mvaret se sa të mdhej një kilogram, po t'jen vegjël, vin gati 8 copë, e po t'jen qik të vegjël, po t'jen qik më të mdhej, mund vin dhe 5 copë. Me gjitha të kjo është. Tani, nëse janë kungujt mbi mesataren, 2, e nëse janë vegjël 3, do t'i lajmë pastrojmë, do t'i grim në rende nga ana më e trash, me 2 lukë vaj, do t'i ka urdisim këtu deri sa shikon, të mos ketë më lëngë kungullin. E fikim. Para se t'i jetë këtu, i kam hedur dhe një qikë kryp, pak fare, në gjdo përbërës nga një qikë kryp, këtu që më zvënoshe, 60 gram miel. Do bëjmë bechamel, po jo shumë të trash, si që është për shumë 100 gram gjalp, 100 gram miel dhe 1 liter qumësht, po do t'a bëjmë me 70 gram gjalp, 60 gram miel dhe 1 liter qumësht. Do t'hedhim dhe këtu pak kryp dhe arnoskat. Këtu kemi një shep të vogël, nëse janë ato shalotët e që vim pak si t'kuqa akoma dhe më të mirë, unë kam një shep të vogël, si që duket edhe në pamje, që është nga këtë shep të njoma që sa e kanë bërë kokën. Në dy forma e shok ungullin, pra njërën këtu në rende dhe tjetra në... Ati që është në rende, tani do t'i hedhim këtu brënda tek bechameli, dhe do t'jetë si shtres, jo vetëm bechamel, po dhe me kungull. Pra përbërësit janë shumë të lirë, dhe shumë të shishëm. Jo, nuk kam e kosto, përveç se pako së petve të bechamelit, petve të lasanjës, që ju me një pako mund të bëni dy herë. Nëse keni një tepsi, do të bëni me 4 shtresa, do të mjaftoshin 12 dhe 16, ose ndosha dhe 12, në barës e shtresa do të bëni ju lasanjën. E hedhim tani këtu, kungullin, dhe vendosim një tigan tjetër, ose dhe ke kjo tigan, po ka ju në punoj më kolaj. Po, dhe ka i që është në krata vë këteja. Ku të duash ti, aty vërë. Hedhim vetëm 2 lukë, jo shumë. Vaj, 2 lukë, ja, 1. Ja dhe 1 lukë, 2 lukë gjele. E ngrohim dhe do të ka urdisim fillimisht qepën sa të zbutet pak. Sa ta vëzënjë vjëllëtë? Pek mesatarja? Jo, vërë, tani se s'kemi shumë ko pak fare kryp. Kungujve nuk të japim gjyre, si që bëjmë kur t'i bëjmë me kosë. Me kosë i bëjmë me mjë, u gjenë mjë këshu, ja, shiko. Tani, u bëjmë një masë e trashë se dhe vetë kungulli, a i lëngu kungullit është në gjitës, e ke vërre ti? Po. Këshu që ja, unë piks. Tani, këtu. U bë kremi për me kungullin shumë shumë. Stajnë dyrë tjetërë. Tani, aty do, ka urdisim një qikë. Qepën, sa të ulli volumin pak, qojnë maksimum. Dhe do të hedhim kungujt. A, ata që janë rrethorë? Bravo. Ato do t'i shtrojmë në përshtresa. Kuptova. Perfekt. Do më ndihmosh që këtik? Po, zënjo vjollëta, në shumë kënaqësi. Sigurisht që në tryezën tonë është mjeli Ola, a i që ne përdorim në çdo recetë që na duhet mjeli, sepse është për çdo përdorim, ka këtë thjeshtësi. Është universal për ëmbëlsira, për byrek, për bechamel. Ja. Hedhim një shtres me bechamel dhe me kungull. Petët janë të ndryshme me vezë, pa vezë. Kanë teknologji nga më të ndryshme, kanë nga ato petën. Vetëm i lagë pak me ujtë në zetë dhe i vendosë. Ndërsa këto dhe i petash, unë e zjeva ujën me pak kripë si ke makaronat, hodha pak vaj dhe kalova 5 minuta petat në ujtë valuar. Dhe petat janë gati. Ja. E shtroj, janë bërësit të jenë të fresta. Edhe mund të bëjnë fresta. Mi afton një brumë si brumë i makaronave që kemi bërë këtu me zonjën Gjeni. Po. I kalojmë ke... A, te kemë vudi, po, pa ise që i bënë presta. Pa ise e makaronave, shi, ja kaqë. Kur i heqim nga ujë valuar, i vendosim në një picet, ja. Ti shtoj kungujtun këtu, apo së shpovin? Po, trazoj shpit. U trazova dhe ulla. Po, po, po.
Tani, ku mbojnë këtu, sa të ulin volumin, pak, fare. Sa të marrin një nxehtësi. Apo përdor këtë silikonit për momentin. Pra, për një tavë të tillë, do të mjaftoshin 12 që bëhet me i bie me 4 shtresa. Vazhdojmë tani. Shtresa do të jenë baza me bechamel dhe me kungull të grirë. Më pas, petët e lazanjës absolutisht yndyrë dhe tani vetëm e lyejmë me këtë bechamelin. Jo shtresa trashë. Ja. Marr një lupë druri, sa më duket sipër. Se përzije mirë me anët e silikonit. Kremoze si kjatë. Ah, sa e shishme që është. Kjo është një nga lazanjat që unë e bëjmë më shpesh në shtëpi. Ma dje, nderojmë edhe kur më vjenë njëri që do i bëj o bërek, tem hajtës, po i bëj bërek, po i bëj kështë. Tani, do të hedhë një shtres me djathë që shkrin me djathë të të mosur. A, dhe jep dhe aromë fantastike. Pritë se kam tjetën, po e kam frigorifer, se nuk e prisja do, se ishte shumë i butë. Trazojmë këto. Këto besoj se nuk duhet të gatuan shumë kungujt. Jo, absolutisht. Ja. Rrugulloj dhe dyherë dhe ma silë këtu. Në regu. Ja, ma bërë këtu. Se kanë radhën tani ato. Ja. Djathi të mosrë mund tjetë kështu, ose mund tjetë në topëtha, provolo, qmimi është jo shumë i shtrejnët, që se përvalojmë dotë. Por veç se jep një shia absolutisht mrekullushme. Aty shëndronë në një farë mënyrë edhe diferenca nëse të gloj i djathit që ne përdorim. Kështu i bëjnë këta italianët dhe recetat me produktet e veta që kanë mjeshtrirat e veta me salcën, me pastën e freskët. Tani, kur s'kem ishin, me djathin. Ti do të marrësh proteinën nga një përbërës tjetër, kuptohet, kështu që ja e presim në kubik. Mjafton, Katerina. Po e heq këtë atëherë. Po. Ja, hedhim edhe pak këtu. Dhe tani, hedhim shtresat me kungullin dhe me qepën. Po, dhe me qepën. E qepa pak, po jep një shije mrekullushme. Veç se kungullin duhet t'i ndajmë, nuk duhet t'i lëmë kështu dy nga dy. Që t'jen t'hapura. Janë pak të nxehtë, po. Ndërko bashkë ne mund shojmë recetën me shkrim, sa zonja Vjollca të shtrojë shtresën pra me kungull në feta të kaluar me qepën në tigan me pak vaj ulliri. Atëherë, lazanjë me kungull të njohëm rendisin për bërësit, janë peta lazanje, do t'ju duhen për afërsisht 12 deri në 16 copë, 1 kg kungull të njohëm, 1 qep të vogël, do të vazhdojmë me 200 gram djathë provolë pra i ty mosuri, 50 gram parmigjani grirë, krip, ndërsa bechamelin, do të bëjmë me 70 gram gjalp, 60 gram mjel, 1 liter qumësht, krip, armoskat, dhe pikërisht e bechameli zonja Vjollca si që pat, shtoj dhe kungullin në rende. Pra ky është një kombinimi, kungull me bechamel dhe kungull me qep. Njëri në rende, se normalisht ashtu i shkon dhe bechamelit, tjetri në feta. Dhe i alternojmë, tek shtresat që do të bëjmë bashkë. Ja, mendoj që mjaftushëm. Tani, shtrojmë përsëri petat e lazanjës. Ja, ku duket edhe tava paka shumë pra mbuluar me kungullin. Mos u shqetësoni nëse ju grisëm një qikë, se s'ka problem fare. Zënë Vjollca, të bëjmë një lëngë të freskët sot. Si duashti. O, egzon, qdo mërë egzon. Dhe këtëm një migati. Nuk të refuzon. Po, do të egzoni. Tani, shtrojmë pak bechamel, jo shumë. Në fund, duhet të mbyllim me bechamelin, pra pet, bechamel me kungull, që jep një shijet mrekullushme, djath,
dhe kungujt. Përsëri pet, bechamel, ja. Tani, djath, që kur të shkri të trazohet me kungullin e grirë dhe me bechamelin, ja. Furën e kemi ndezur që tjetë e para kohë. Po, në temperaturën 190, 180, 190 gradë. Dhe risa këto gjithë përbërësit të shkri, e pastaj flasim bashkë. Me e me vesh pastaj. Ju të regonë. Bashkë i sot? Katerina? Po. Kullë do të unë, asë një ditë nuk të kam lënë, pa i provuar receta. Sikur pak, pak, po dhe i provoj, se më ngellet me rakshtë. Super shishëm. Dhe thjesht dhe bukur dhe shishëm dhe pa shumë shpenzime dhe servirur këndshëm në fund, se lazanja e ka këtë, presim ftohet dhe e shërbejmë. Ndërkohë, zonja Vjollca, teksa ti do shtrosh edhe shtresën tjetër të kungullit, më lejo të them vetëm një informacion të shkurtër përsa i përket shtrydhëse së frutave Ken Wood që ne kemi në tryezën tonë, duke qenë se është në çmim ofertë, nga 320.000 lek do tjetë 250.000 lek. Pak dit kemi për para nga ofertat e momentit. Her pasere në fakt Ken Wood ka oferta, por ndryshojnë. Ka disa produkte që janë ofert, disa jo, ka një përshindje të saktuar që ndryshon nga njëri moment në tjetërin. Se i përket kësaj shtrydhëseje, ju a rekomandoj veçanërisht nëse keni një biznes ku e trektoni lëngun e freskët dhe të shtrydhur. Ato biznese dhe dietologe që ofrojnë edhe detoksin, duhet a kenë parasysh, se unë kam provuar disa herë detoksin në vëndet të ndryshme, por jo gjithmonë e knashur se mesa duket nuk kanë shtrydhësen shumë të mirë dhe mbeten copëza frutash. Ndërko të kështrydhësja Ken Wood me fuqi 1500 watt, totalisht inox, punohet me teknologjin Apex, e cila është e certifikuar vetëm për Ken Wood, pra e bën shtrydhjen e frutit apo të perimes, duke janë zirë lëngun maksimalisht dhe të duke e kaluar pjesën e thatë në kontenier, pra të mos përzijet njëra nga tjetra. Dhe nuk shpenzoni asë shumë fruta dhe perime, por u amerni lëngun asaj sasie të pakët të tyre. Se përket lojt të frutet apo perimes mos u shqetsoni, letjet shtëdoj kjo do të agri dhe për masa madje nuk ka shumë rëndësi, sepse ka goxha hapsir XXL quhet në gjuhën e kësaj pajisjeje, hapsir për të zënë shumë shpejt frutin, pra që do t'ju reduktoj kohë, proces pune. Kjo është ideja. Përfitojeni në 069-944-24-25. Ken Wood janë bashkëpunëtorët tanë dhe ne me kënaqësi ju asilim informacionin se ku të porosisni produktin, madje mund të shkoni edhe në dyqanin e tyre në rrugën e Kavajës që është pranë qendrës Kondor, që t'jem e sakt. Nxitoni dhe përfitoni, do të kënaqeni, do t'ju thjeshtohet jeta realisht. Dhe me kënaqësi e themi sepse është vërtet produkt shumë cilësor. Dhe zëri se po e falë kanë Ken Woodi, këtë loj cilësie që ka, e përket. Sepse ajo jeton 100 vjetë edhe nuk përishet. Si ka dalë kjo lasagna, more gëzon. Super mirë. Edhe ande nga regjia ka tha që e hanë shumë të lasagna. Kush i thot jo kësaj? Po po e ka bërë në shpi. Po po e gatuan. Shë vërtet, gatuan e gatuan. Ja. Shtrojmë kjo është e fundit, kam përshtypjen. Po, edhe një shtres edhe është e fundit. Dhe më një shtres lasagne, këshu pejta edhe. Edhe mbylli me bechamel mirë e mirë. Edhe një qik djath parmigjan. Në fund pa tjetër, që të zatë kore. Që të zërë po kore. Edhe gjithë shka brënda është e but. Edhe një qik kore. Në fund, le si do bëhet. Lere, nuk ka vënd për fjalë fare. Veç mos ma kërkoni për këtë vit më. Ka qishte. Lasagne me kungull të njohë, mos arroni të shihni recetën në YouTube, në rjetët tona sociale. Atje ku ju mund të klikoni se artë doni. Kjo është shtresa e fundit. E fundit, po. Sepse mbyllja duhet të bëhet me kungull, me shtres këshu, jo me petë. Ja. Tani kemi punë. Hedhim këtu pak. Bechamelin, në? Bechamel. Ne do të rilexojmë recetën, sa po zonja Vjollca të përfundoj dhe
përgatitjen, apo ta lexoj tani zonja Vjollca? Lexoj, lexoj. Hajde t'i japim një lexim që më pas të shohim recetën. Më falni, të shohim mbylljen. Atëherë, ju duhen 12 deri në 16 copë feta lazanje, 1 kg kungull të njom, 1 qep të vogël, 200 g djath të tymosur, 50 g parmigjan të grirë, krip dhe për beshamelin 70 g gjalp, 60 g miell, 1 litër qumësht, krip armoskat. Ky është mielli Ola nga Atlas. Atlas ka sjell disa lloje në treg. Ne kemi dy lloje në tryezën ton, blun dhe të gjelbrën që është organik. Dhe të shohim mbylljen e recetës. Zonja Vjollca, kemi horoskop sot. Sa mirë. Të shohim çfarë do na thotë. Sa krepi është mirë. Është mirë, a? Pas ditë ditë dytë. O, lumësi ju. Të shohim se do jemi ne të tjerët. Herë. Po mbaj mend nga biseda e kaluar me zonjën Krisanti, me astrologen, që mbas datës 6, pra nga sot e në vazhdim, e kemi më mbar të gjithë vazhdimin. Për fat të mirë, po. Ja, dhe pak. Mirë. Furra duhet jetë para ngrohtë, a? Po. Jo ta ngrohim kur të fusim lazanjen. Zonja Vjollca, sot do ta bëjmë lëngun me moll, panxhar dhe karrot, pra lëngjetë. Vazhdo. Ja, unë do hedh këtë, djathin e ty mosur që të proj, hedh në kuadrata se këtë do të shkri dhe apja të aromën, nuk di. Ashtu se rolin që bën panceta në një recet, atë bën dhe këtë djathin. Përsa i përket aromës, a jo shijes. I jep goxha aromë, vërtet. Do të ambulloj me parmigjan dhe drejtë në furë. Ju pëlqen? Na super pëlqen. Dhe ju bëftë mirë. Ja, ta vendosim në furë, për pas të shkojmë në publicitet dhe kur të kthehemi bëjmë edhe lëngun edhe recetën tjetër, që ishte shumë e thjeshtë me tre përbërës. Po, po, recetën tjetër, një fërgesë që tradicionalisht tjetër gjë që ne kemi bërë në mënyra nga më të ndryshmet, e kemi bërë me vezë, me gjizë, me djathë, bëhet edhe ashtu, por shijen tradicionale, fërgesa me domate dhe hudhra, e ka vetëm speca, domate, hudhra. Tani vaj nuk për logari se vaj ne kemi në shpi. Ne specat i skuqim me vaj gure djeli, e kur bëjmë salsën e domates aty, hedhim qik vaj u liri për shije. Po mirë, nuk do logarisim vajin, kripën dhe piperin të përbërësit. Përbërësit që nuk logarisim përbërësit që janë në shpi, logarisim përbërësit që Anvisa do të blejnë për kur bëjnë shpezat e ditore. Tani, vetëm të afshimi qikë dhe gjithë shka është gati. Oke, oke, shumë mirë. Atëherë, vetëm pas pak, kur të kthejemi nga publiciteti, do të vazhdojmë edhe me lëngun e shtrydhur me shtrydhë se në kënë but për të gjithë ju që ta shihni se sa shpet, thjesht, mirë, përgatitet lëngu me to, do të bëjmë edhe recetën e dytë, kështu që kemi gjërat bukura për të përbërë. Sa do rinë furë? 30 minuta. 30 minuta bëhet kjo, e po shumë mirë. Mund bëhet dhe prisë se pesë, po që mos të vëmë në një temperaturë të lartë, 180-190 gradë, kaqja, kjo në nëndzihet këtu po të arremë, edhe kjo në nëndzihet, i lëmë djathin këtu, edhe futën furë. Gati, ajde e gëzonë. Ajde të avëm në furë. Lazanjen super të mirë që bëri zonja Vjollca sot. Iku. E po mirë, shkojmë në publicitet atëherë dhe kthehemi për pak minuta. Avioni që ndroni me ne, shumë shkurt, ndahemi pak minuta, si gjithmonë, pas pak bashkë. Jemi për sëri bashk në shi e shtëpije me zonjën Vjollca për cilë receta të thjeshta të shishme, ato që të gjithë ne i duam shumë në shtëpin tonë, në tryezën tonë. Po sa në shion kjo fërgesa, do me thëtë, ta nisi do mos në verë, me të ngrohur koa, me të ullur qmimi specave, aty shkojmë. S'kush speca, s'kush patëllxana, s'kush kungu, me hudra, me uthull, me... Jemi shqiptarë. I dua shumë të receta. Si të doni, keni dhe variantin aty, keni dhe këtë variantin. Ja, këtë do shohë pak si dhe bështi zënja të lëka. Një zonjë për atësa ditë është kisha fërges në shpi,
edhe isha në dyqanin e jo Bilmetit, po sheqer që... Marketin e vogël, mini market. Sheqer që të pashtam. Qafsa qa të bëj unë për drekë sot? Po jetë që të bëj unë, thash. Bëj fërgjës, thash, me domate dhe hudra. Po në i vezit... Bëj në herë tjetër me vezit, thash, edhe shikoj dalë. Dryshon. Po. Shtu që vendosa dhe sot, sjell një fërgjës, dhe shumë e shishme, është puro tradicionale, e bën gjithë Shqipëria. Do të hedhim këtu vaj ulliri, specat, ose piqini në furë, i mbulojmë me një telefon derisa ato të djersiten dhe i del lëkura për njerë, sepse këto lloj specash nuk mund t'i konsumojmë me lëkurë. Nëse janë ato të specat e tjerë që janë pak varietet si specat që mbushim ne, por janë të hollë dhe të gjatë, ato ndoshta. Po këtë lloj speci nuk mund ta konsumojmë asnjëherë. E unë vetëm gjë që përtoj. Nuk është një lloj këto bezdisje e tek recetë. Po është vetëm pjesa ku unë do t'i skuq. Unë zakonisht i skuq ditë të rrej, se kështu më shijojnë mua. Por shumë bukur mund të bëhet edhe në furrë të piqen. Madje mbasi të piqen, edhe i ka urdisni një çik me pak vaj ulliri. Perfekt. Nuk bëjnë pisë, sepse këto kur skuqen, japin alarmin. Presim hudrat në feta. Jo të shtypura, desha të them. Do me thënë, do të dihet. Pak vaj, po. Dhe sa të ngrohet vaj, do startojmë fillimisht me hudrat. Po e vëtë 8.5, gati maksimalisht. Po, ja, hedhim këto një. Dhe sa të cingrojnë hudrat, do të hedhim domaten. Domaten, e shikon e gëzon, e kam qëruar dhe e kam grirë në rende tullin e domates. Pa lëkur, do me thënë. Pa lëkur, pa lëkur. Shumë papa sa e ti bëjë si duash, po... Ja, këto detaje janë, qërojt lëkura e domates, qërojt edhe lëkura e specit dhe shion një fërges të mrekullushme. Shumë, shumë mirë. Pra, me pak përbërës do të bëjmë një recetë shumë të shishme, të freskët, verore. Do të lexojmë pak recetën tani që të shohim përbërësit të gjithë të renditur dhe nuk janë shumë. Si që mund të keni parë dhe në tryez, tre janë përbërësit kryesor, 500 deri në 600 gram speca, 5 thelpinj hudër, 3-4 domate dhe një lukë kafe sheqer, vaj, krip, dhe nëse dëshironi, mund të shtoni edhe pak specë pikant për t'i dhënë më shumë shije si pas preferencës tuaj gjithmonë. Po, unë për shumë dhja hedhat specin pikant, kur nuk kam nipin e mbesën të shpi, me gjitha to, ata nuk i hanë këto, kanë recetat e tyre, por më shijon jo shumë, aqësa të ndjetë shumë letë speci pikant. Mund t'jetë dhe speci freskët, po mund t'jetë edhe aji speci me fara që mbajmë ne të farë. Kërë të cilë një lukë druri. Nuk japim gjyrë fare, pudrave, hedhim domaten. Ah, që arome nga hudrat. Nuk e teprojmë me këtë salsën. Salsat jetë aqësa të lyhen dhe të bëjt diçka pak e lëngshme me salsë në... Të zhytën specat. Bravo. Jo që tjetë e tepruar. Këtu tani do të hedhim dhe një lukë, jo lukë kafe lokali, por lukë kafe ose qaj. Unë përdorë sheqerin kafë dhe është shumë i mirë. Sheqer për të hequr aciditetin e domates. E lëmë kështu dhe më pas do të hedhim edhe kripë si që zakonisht. Tani vazhdoj të qëroj dhe këto dy specat, se i kam qëruar këto të tjerat. Këtu vendosim kapaku dhe para se të kalojnë 10 minuta nuk i hedhim specat këtu. Në basi të kalojnë 10 minuta i hedhim specat, i lëmë dhe një 5-6 minuta duke ullur temperaturën, do hedhim kripën njerë, dhe pasaj mund të shioni. E lëmë këtu me kapak, deri sa të vaken në temperaturën e zjarit të fikun, temperaturën e vetë, dhe del pak yndyra sipër dhe edhe e zonja më thaj, pastaj ta të hama të fërgjesën me çapa se e hati. Me çapa, s'bëhet fjalë. E harroj pirunin ato momente. Po, aty e ka gjithë lezetin. Ndërkohë, po ndalemi pak tek shtrydhësia, sa zonja Vjollca t'i lërë pak kohë domateve të gatuhen, fillojmë me lëngun e jetës, me shtrydhësen kënë vutë.
Mjafton t'i lani mirë, t'i shpjani mirë perimet dhe frutat që do të përdorni dhe nisni nga puna. Unë po e... Ja, ta bëj gati t'i vëtë gjitha. Mrekullisht, mirë, ja një. Se unë dua t'ju të regoj që mund t'i bëni shpejt e shpejt, këto mund t'a zhysun këtu? Besoj se po. Okej, duhet vetëm një thiksa për të ndarë një herë. Jo më shumë. Ta marrë pak zemë, Vilza? Po. Se janë gjigan dhe mollët. Por super shpejt ju mund t'a bëni. E kam lënë të nivelli i parë e këzonë, se nuk e shoh? Po. Ja t'i shtojmë mollët. Dhe shtojmë. Ja qëjmë dhe të dyshi, me qënë se i kemi më të fort mollët. Dhe ja, në ofertë e keni gjatë këtyre ditve, mos e harroni këshillën tonë, këtu në shi e shtëpie. Totalisht inox si pajisje, pra që do të thotë do të jetë rezistente dhe do të jetojë gjatë. Mjafton të vendosni frutin që ju dëshironi, e shtyni pak, dhe ja ku është lëngu i freskët. E fikim. Është fantastik, 250.000 lek do tjetë, e kam lënë të njëshi, të një e fika. 250.000 lek të vjetra nga 320.000 lek, po ju them dhe njerë numër e telefoni 069-944-2425. Ose mund të shkruani Kenwood stafit në Instagram kenwood.albania, ose mund të shkruani në Facebook kenwood.albania, atje ku ju e keni më të tjeshtën për të bërë porosin, mjafton të dërgoni një mesaj. Tani shërbim lëngun e jetës, që na duhet një lëngë i freskët çdo ditë na duhet, unë ju kam thënë që konsumojeni. Sa herë na e thon nutricionistët, nuk na lën rehat me këshillat, nuk e lën rehat ata për të mirën tonë mendojnë. Tjetër gjë se ne bëhemi dembel, po kur i ke pajisjet e duhura dhe e bën shumë shpejt lëngun, pse të mos e bësh? Pse të mos e konsumosh? Pse të mos e furnizosh veten me vitamina dhe të gjitha të mirat që kanë frutat dhe perimet? Zoja Vjollca, ja ku është. Shumë faleminderit. Ta konsumojmë ne të dyja këtë? Gëzuar. Cheers, cheers. Shkëlqyeshëm. Pik fruti. Atë që dua unë nga çdo shtrydhëse. I mrekullueshëm. Dhe jo i ëmbël. Zoja Vjollca, duke qenë se kemi dhe pak minuta, të tregoj një kuriozitet edhe ty edhe teleshikues. Në fakt, doja të kisha një mendim edhe në këtë rast, nëse doni që të bashkoheni. Moj Zoja Vjollca, ishte njëra tek një website që e pash, jo shqiptare në fakt, e që kishte bërë, se duket nuk i kishte marrë dënjet shumë të mira me vjerën. Po? Kishte marrë një qen, dhe qenit i kishte vën emrin e vjerës. Arsyeja tha, po, kam qef, tha, të bëj pak dram, tha, të bëj pak rëmuj, tha. Dhe kështu e bëra, i vura emrin e vjerës. Po tani, këdo sfidon të bashkëshortën e po vjerën? Kam përshtypjen se vjerën. Unë kam përshtypjen që të dy. Po se të veproje ti, zërë? Unë nuk mund të imaginim se unë nuk kam qasje të kësaj natyre me nusën time, se nusën e kam të mrekullueshme, por nëse do isha si ajo anglezja, të nesër me në dy mace, binjake me emrat e nusër. Emri nusës të macja, direkt, nuk leko, thohet mua beti, pak marja duhet në këto raste. Por e njështë dhe primë shumë i qëtë. Ajo e meriton. Kështu që nëse keni në një mendim, më thoni. Mendoj, që ajo nuk do të sfidoj vetëm vjerën. E, ka dhe më burën. Sepse, nësa ideal pranon që ajo të bëj këtë veprim për nonën e ti, ku të gjohë në shkreta, është prish dënjaja të staj. A, pra, nuk po merën vesh njerëzit. Ja. Më thoni, keni në një mendim juve, që të bënit juve, po t'ju vinë të nusja me qenin e të toshte, ja, kam dhe nejmërin si jo t'i qenit. Si do vepronit, vërtet? Nusja ime si do asë matë, të asë qëtë. Pak të dhe, ka edhe një element tjetër që s'ka shansë të ndodhë. Jemi në regull. Ka që dira nga bota. Ka dhe shumë mirë kjo lëngu. Ju kujtoj edhe njëherë që recetat e zonjës Vjollca do t'i gjeni edhe në rrjetet sociale. Gjithashtu në kanalin zyrtar të televizionit Klan. Klikoni se të pyjgje. Tani është momenti që ne do t'hedhim specat.
Tani, kemi dy variante. Nëse ju dëshironi të mbani specat, specat janë aq të butë ju me thike me pirun, ata që nuk kanë si unë, hanë me thike me pirun, mund të pritën shumë kollaj. Por nëse janë të mdhaja, mund të pritni në gjysma, aq sa një kafshat, dhe i hedhim specat. Oh, sa e mirë, që arome ka, duke keni den. Dhe t'i lëm dhe 5 minuta të tjera që të gatuhen kështu së bashku, po ju në temperaturë dhe në këtë ritëm. Në një temperaturë akoma dhe më të ulët. Zoja Vilta, më than nga regjia që ka telefonat. Po. Edhe nëse është akoma, mund t'a presim apo është larguar? Okej. Okay. E presim atëherë, po kuriozitet kush është? Përshëndetje. Përshëndetje Katerina. Mirë se erdhe. Si ke emrin? O zot, faleminderit që të kapa një herë sa e kam pasë ëndër të flas me ty. O, faleminderit nga zemra. Po ç'të bëj, a di sa njerëz ma thon këtë? Edhe kur i takoj nga afër më thon, po si nuk u lidhëm një herë? Po nga që zihet linja, kush ta kap një do e kap linjën. Të falenderoj shumë që na more. Të adhuroj sinqerisht. Falenderoj nga zemra. Realisht më gëzoni pafund. Çdo ditë. Më bëhet qefi. Gjonsa jeni të mrekullueshme. Më bëhet shumë qefi. Faleminderit. Sa qef. A ke ndonjë mendim për atë rastin? Do na tregosh ndonjë gjë? Çfarë do bëje ti nëse Vjera do nëse nusja do të vinte nesër pas nesër do të thoshte kam vënë emrin tënd qenit? Nuk e di, unë e kam dy fëmijë, kam dy çuna të vegjël, nuk e di realisht. Nuse, dy cop do kesh, domethënë, jo një. Nuk e di realisht ç'do bëj. E megjithatë do gjesh një mënyrë ta rregullosh, ta mbash mirë si duhet me të dyja. Mos të arrish në atë pikë. Të falenderoj shumë. Unë shumë për emisionin dhe jesh e mrekullueshme. Të falenderoj. Të mrekullueshme. Të përqafoj fort. Faleminderit. Edhe unë mirupafshim. Mirupafshim e dashur, faleminderit. Aman më sa të mira jeni. Më kënaqen gjithmonë. Zemë Vilsa, ta sill lazanjen duke qenë se jemi drejt fundit. Po patjetër, të dyja përfunduan, ja këtu do lëm kapaku. Gjithmonë temperaturë të ulët dhe për 5-6 minuta e fikim, e lëm këtu në qetësi për 10 minuta, e do nxjerri kompletat pak yndyr që ka sipër, dhe pastaj ti pirunin, çapën, thikën, ç'të duash edhe. Si të doni. Vetëm shijojeni kur ta shijoni për çefin tuaj. Po, mund ta marrësh. Ja ta marrim pak lazanjen. Lazanjen, sigurisht që lazanjen ta vendosim përsëri në furrë, se tham 30 minuta. 30 minuta nuk kanë kaluar akoma, kështu që derisa i pjatë sipër të zverdhet. Por, recetat kanë përfunduar këtu që të dyja. Ha, më e gëzon, jetësh kjo, më e gëzon. Shumë e vështirë është. Shiqë gjërë ja, mirë. Ja, aqë, do, edhe të dyja paralel përfundojnë. Shumë bukur. Hop, ja, dhe hop, kjo të tëra. Shifë që farë ritmi duhet këtë. E gëzon, që që ritmi duhet këtë zirja? Shumë fare pak. Ha? Po, më falë. Zonë Vjosa, ja, përgesa do pjatë të thellë apo të cekët? Jo si groshët, si themin e ja. E ndosha i në qikë më shumë. E vendosim dhe këtë këtu. Dhe, kush të dëshiroj, mund të jedi dhe pak fare vaj ulliri si për, e? Zonë Vjosa, dëshiron të servirës? Për... Jo, servir... të servirim okay. Do tani, sepse edhe jo do një 5-6 minuta dhe kjo do 5 minuta. Ika, e lash. Kjo ishte atëherë, këto ishin të dyja recetat të sjella nga zonja Vjolca, paka shumë pra si që keni dhe dëshirën të shihni të përfunduar, apo përfundohen hapat këtu, o nuk ka do me thënë emision që e bën, sepse nga fillimi në fund diqet hap pas hapi receta. Pastaj puna e furrës varet nga se cila furrë që kemi në për shtëpi. Po të hanë visat në shtëpi, i hanë pa gatuar, i hanë të gatuar. I hanë të gatuara, kjo është... Emisioni është 50 minuta, kështu që byreku do 35 ose ky është do minutazhin e byrekut lazanja, kështu që të lumshin duart e arta. Shumë faleminderit. Dhe kur të mbarosh gjithku gjithçka është gati. Vërtet jam kështu e ngacmuar, në vetë kam rdia. Po iki zonja Vjolca, faleminderit. Shihemi nesër. Mirupafshim. Faleminderit edhe ty Katerina. Suksese. Ika. Po
Ku jemi, o Kristian? Përshëndetje. Sa gjëra të bukura kemi mësuar dhe të vlefshme kemi mësuar me ty në çdo takim dhe ja ku jemi përsëri bashkë. Isha duke i numëruar muajt në fakt deri kur ka qenë për herë të fundit dhe kishte qenë deri në momentin kur ne ndezëm ato bimët fatësielëse. Ah, jo ka qenë rafë që më takuar? Po nuk e kam ndezur akoma. Se ke ndezur po ndizë, pra na un doja të më thoje si e ndjer pas takës. I ndizë se unë e pash hajrin, po të dëgjoj. Po, është e vërtet. E vërtet, i eci. Albana, tani do shohim mirë se çfarë thon yjet për këtë javë. Ne do të kemi një lidhje me Skype me Krisantin, e cila nuk na e kurcen ato sekretet që yjet rezervojnë për neve. Nuk kam më ankesa për yjet. Unë nuk kam lexuar gjë këtë javë dhe nuk di asgjë. Ja, shumë mirë. Kështu që më mirë ta dëgjojmë nga ajo se herën e kaluar të nxori shenjën me fat. Shohim këtë javë do jesh. Faleminderit Krisant. A ka qenë javë me fat në fakt? Në vënde. Në vënde po. E po tash gjitha vaj nuk shkojnë. Shumë mirë. Kemi gjithashtu dhe Kristianin. Sigurisht nga kryqi i kuq shqiptar, me të cilin do të flasim për ndihmën e shpejtë që jepet në rastet e kur kemi një shok elektrik ose kur na zë korrenti e të ndryshme, ka disa patologji mund të quhet të ndryshme apo disa mënyra të ndryshme se si energjia përcillet tek njerëzit dhe shkakton në pjesë të trupit apo në dëmet, në fakt janë të llojeve të ndryshme. Dhe për këtë Kristiani do të na vinë në ndihmë si gjithmonë për të na treguar se si të reagojmë në këtë rast. Si të reagojmë? A duhet të veprojmë, a nuk duhet të veprojmë? Mënyra si duhet të veprojmë dhe cilat janë pasojat që na vinë? Të gjitha këto kam përshtypjen se na duhet të dimë të gjithë. Shkojmë publicitet, takohemi pas pak. Dhe do të vazhdojmë tani me horoskopin për këtë javë. Çfarë thon yjet, si do të jenë shenjat, a do të kenë fat apo do të kenë vështirësi këtë javë? Cila prej tyre do të jetë më me fat? Jemi në Skype me Krisantin, e cila është astrologe nga Greqia, lidhet me ne çdo javë. Përshëndetje dashur. Mirdita, mirdita, përshëndetje. Simpatike si gjithmonë. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit gjithashtu. Të urojmë një javë të mbarë të gjithëve atyre që na dëgjojnë, megjithëse është e martë dhe java ka filluar që dje, por nuk humbën diçka shumë të rëndësishme, pasi pjesa më e rëndësishme javës është nga ëndja deri të dielën. Aha, do ketë gjëra për të qenë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm? Po, shumë të kujdesshëm. Duket një javë sikur nuk ka shumë gjëra me do më të rëndësishme, por në fakt është një javë shumë interesante dhe një javë shumë rëndësishme, pasi aktivizohet aksi që na preokupon gjatë gjithë vitit si vjetë. Do më thënë aksi i demit dhe i akrepit. Tani, të themi dy gjëra një qikë për, si të themi, klimën e javës. Mirë, pra në vijet të përgjithshme fillimisht dhe më pas duat ma thuash edhe kush është më me fat dhe më me pak fat këtë javë. Po, fat jetër, perfekt. Tani, në vijet të përgjithshme, tashmë Mërkuri është në kusht të drejt, dhe, por në një lëvizjet nga dalshme, po pak nga pak del dhe nga një grad nga një zone vështirë që është, dhe të ajnëten dhe të prëmten, duhet të shfrytëzojmë gjithë ditët dhe duhet të shfrytëzojmë ato rastet që do të na dalin për kontakte, për biseda me qëllim, sepse këto biseda dhe këto kontakte që do të bëjnë, do të udhëheqin direkt ose indirekt në rritjen e të ardhurave tona. Çfarë mund të bëjmë gjatyre ditve? Na jepet mundësia të thellohemi, më tepër në çështjet që na shqetësojnë, të analizojmë dhe të zbulojmë detaje që na kanë munguar deri tani, të ndjekim një strategji të caktuar për realizimin e tyre. Tani, çështjet që na kanë prekupuar periudhën e mëparshme, maj prill, tani erdhi momenti që t'i zgjidhim, ose t'i vëmë në një rregull, t'i rregullojmë. Në 11 dhe në 12 të muajt, do me thënë të shtunën dhe të dielën, janë dy ditë që duhet të jemi të kujdesshëm. Do të kemi surpriza, do të kemi surpriza të bukra, po do të kemi dhe të kundërtën, do me thënë ngjarje që mund të na befasojnë. Dhe do të kemi ngjarje dhe në lëvizjet financiare. Çfarë dua?
në fushën në financiare këto dy ditë. Dua të mos bëjmë hapje të mëdhaja, të mos bëjmë lëvizje që kanë një risk, dhe sidomos ata që lozin lojrat e fatit, nuk dua të hedhin shumë lek. Me lëvizje të vogla, se në qofë se fatit të vjen, mund të të vi dhe me pak lek, s'ka nevoj të bësh hapje të mëdhaja. Dhe një kosisht do të kemi surprizat të bukra dashurje, takime, dashurime, shikim të parë, takime të parë paritura, por do është adhe një kriz në ato mardënjet egzistuse. Pra ndaj të shtunën dhe të djelen, më të kujdeshëm, të ajnëten dhe të pramëten, shfrydzojmë gjithë mundësit. Në regullë, shumë interesant. Shenja më me fatë? Shenja më me fatë do të thoja për këtë javë virgjereshën, për arsye se guvernaturi i tyre bërë një lidhje shumë harmonike me Plutonin dhe do kenë favorizim. Dhe ata që do kenë pak më shumë vështirësi, se ndoshta mund të jenë çik më të mbyllur në vetë, vetëm më të menduar për ato çështje që do t'ju paraqitet, do të jetë ujori. Jo se do të jenë të pafat, dua ta sqaroj këtë gjë, po do të jenë një çik më të problematishur, do të thënë do t'i mendojnë çik gjërat më shumë se sa herët e tjera. Mirë, shumë mirë. Lum virgjëreshat këtë javë. Shkojmë atëherë tek parashikimi për se cilën shenjë, se si do ta kenë javën, edhe ndalemi tek shenja e parë fillimisht. Dashi apo jo? Dashi. Një favorizim të veçantë do të keni në sferën profesionale dhe kryesisht në ato financiare. Në sferën ekonomike do të keni rritje të ardhurave dhe disa probleme apo pengesa që kishit, tashmë do të tekalohen këtë javë. Duhet të kontrolloni stresin dhe nxitimin, pasi vërtet keni një përgjegjësi më të madhe në familje apo në punën tuaj, po kjo gjithmonë ekziston. Kujdes në nxitimin dhe në stresin që të mos dëmtoni shëndetin tuaj. Deri në datën 10 qershor mund të keni një propozim, një marrëveshje financiare apo një zgjidhje të favorshme, ndoshta një kredi, një bonus ose një vend pune me të ardhura më të larta. Në fund të javës, mos shpenzoni pa esap dhe mos bëni lëvizje të mëdha. Fund të javës është si thika me dy presa. Do të jeni disa nga ju të fituarit, por në qovë se do të hapeni, do të keni dhe humbje. Të kalojmë të Demi? Demi, po. Aspektet kryesore dhe më të rëndësishme të javës zhvillohen në shenjën tuaj. Kuptohet që kjo bën javën të rëndësishme për ju. Është momenti për të krijuar marrëdhënie dhe bashkëpunime të reja, po dhe për të normalizuar situatën në ato ekzistuese. Në të njëjtën kohë, favorizojeni mjaft në sferën profesionale, të ajnëten dhe të prëmten, shikoni detajet lidhur me punën dhe karrierën, në qovë se jeni në kërkim të një pune, të një vendi pune, tani duhet të intensifikoni kërkimin, veçanërisht ju të lindurit në 3-4 ditët e fundit të shenjës. Në përgjithësi, do të jeni metodik dhe më organizativ në ato që doni të realizoni. Njëkohësisht mund të përfitoni nga e prëmtja dhe entja dhe për çështjet financiare, veçanërisht e prëmtja. Të shtunën dhe të dielën do të keni surpriza dhe zhvillime të paparashikueshme. Një takim të papritur, dashuri me shikim të parë, një ndryshim në paraqitje, ky aspekt ndikon kryesisht të lindurit në datën 4 dhe 5 prill. Kujdes këtu, do të jenë dhe ata që do të befasojnë, kuptohet jo dhe kaq pozitivisht. Dhe binjakët. Binjakët, kemi dhe Kristianin të ftuarin sot, shenja e binjakëve. Ja, gjithë së vesh. Po të gjojë, po. Nevoja juaj kryesore është të merreni me veten tuaj, kryesisht me anën psikologjike në këtë periudhë, do me thënë të ngrini psikologjin tuaj dhe të ndjeni më mirë emocionalisht. Në fillim të javës, ndoshta do të keni më shumë nevojën të përkushtojeni ambientit të shtëpisë, të rinevoni atë, ose të bëni ndryshime të vogla, diçka që do të ndikoj pozitivisht në psikologjin tuaj. Ndërko është momenti të forconi marrëdhëniet familjare dhe të trajtoni problemet e krijuara me qëllim zgjidhjen e tyre. Sigurisht që disa do të kenë një akt më të theksuar
në lidhje me karjerën. Të ëndrrën dhe të premten përfitonin nga aspektet planetare, të cilat favorizojnë sferën financiare, por dhe juve personalisht. Në fakt, do të keni një tendencë për të analizuar pak më shumë gjërat se herët e tjera. Tani, në qoftë se keni probleme të jetës tuaj personale, sentimentale, në lidhje me një marrëdhënie që ju keni, do të ndjeni pak, do të keni ndjenja pak më të çuditshme se herët e tjera. Do të ndjeni çak çik më të mbyllur, më të menduar. Tani, çfarë duhet të bëheni? Duhet të bëheni të thelloheni dhe të krijoni një filozofi rreth saj. Javën tjetër situata qartësohet dhe gjërat bëhen akoma më mirë për ju. Në rregull, Kristian. Super. Java tjetër do jetë më mirë akoma. Radha ime tani. Gaforia. Gaforet, të gjitha gaforet dëgjojnë tani. Gjatë gjithë kësaj periudhe duhet të përqendroheni në promovimin e karrierës tuaj, në përgjithësi dhe në promovimin e imazhit tuaj. Kujt imazhi? Në lidhje me imazhin që ju nxirrni jashtë në jetën tuaj sociale dhe në jetën tuaj profesionale. Njëkohësisht duhet të përqendroheni dhe në marrëdhëniet, qoftë ato profesionale, qoftë personale. Në sferën profesionale do të keni besimin dhe vendosmërinë të tregoni dhe aftësinë tuaj, por dhe talentin që ju keni. Tashmë kjo javë sjell zhvillime pozitive në rjetin social dhe shoqëror, dhe në qovë se kishi disa keq kuptime në marrëdhënie tuaj dhe flasë për çdo lloj marrëdhënie, erdhi momenti të zgjidhni. Okay. Të ëndrrën dhe të premten ndikohen veçanërisht të lindurit 3 dhe 4 ditët e fundit të shenjës, të cilët do të përjetojnë emocione të forta në një marrëdhënie personale apo profesionale. Janë 2 ditë veçanërisht e premtja për të rëndësishme, për të diskutuar apo për të nënshkruar një marrëveshje financiare. Të shtunën dhe të dielën do të keni surpriza të bukura lidhur me miqtë tuaj apo surpriza dashurie. Kjo e fundit i përket atyre që janë të lidhur në 10 ditën e dytë të shenjëve. Dhe kalojmë te Luani. Po. Kalojmë se na ikin edhe minutat. Po, Luani. Po, do të them shpejt. Gjatë kësaj jave do të kemi ngjarje apo zhvillime në sferën profesionale. Është në dorën tuaj të zgjidhni problemet që do të paraqiten. Në 9 dhe në 10 qershor ju jepet mundësia të realizoni kontaktet e duhura dhe me qëllim realizimin e projekteve dhe promovimin e punës tuaj. Do të keni sugjerime apo propozime për punë nga entja deri të shtunën, dhe disa nga ju do të vendosni një ndryshim, të ndryshoni punë, apo ndoshta të ndryshoni dhe drejtim. Ndikohen kryesisht të lindur në 3-4 ditët e fundit të shenjës, ndërsa ju të lindurit rreth datës 7-8 gusht, do të keni surpriza apo ndryshime në fund të javës. Është momenti të bëni një ndryshim në imazhin tuaj profesional, duke kërkuar më shumë pavarësi. Në përgjithësi, ju të lindurit në 10 ditën e parë të gushtit, jeni më të guximshëm për të ndërmarrë detyra të reja dhe gjëra të reja. Dhe Virgjëresha, është një javë mjaft, tham që janë dhe më të favorizuarit, është një javë mjaft pozitive për ju, duhet të përfitoni nga momenti dhe ku favorizoheni, në planet tuaja për të ardhmen, në sferën profesionale dhe keni mundësi në përgjithësi të gjeni gjithë atë talentin dhe gjithë atë potencialin dhe personalitetin tuaj. Flisni qartë me argumente në mënyrë që dhe, jo vetëm t'ju kuptojnë, por dhe të binden për ato që doni të realizoni. Në jetën tuaj personale mund të takoni një njeri cili do lë gjurmë në jetën tuaj dhe ju prindrit do jeni të prekupuar me fëmijë. Të shtunën dhe të dielën do të surprizojni bukur, ndoshta një udhëtim, një aventur, një seminar, një propozim për biznes. Për ju të lindurit dreth datës 7-8 shtator mund të keni një takim me një njeri të veçantë, por se sa do të flasë kjo nuk është e sigurt. Peshorja, në ditët e para të javës, përgatisni lëvizjet tuaja, shtroni planet lidhur me ato, ndoshta mbani dhe të fshehta. Për disa ndoshta ndodh të kenë një prapaskenë apo bizetime, apo veprime pas shpinës. Kryesoria është të kontrolloni stresin dhe të mos ta lini stresin të ndikojë në shëndetin tuaj. Ritmet tuaja janë shumë intensive dhe
kontaktet apo marrëdhëniet janë shumë kërkuese ndaj jush. Mund të nxjeni jashtë, përse jashtë, do më thënë, të tregoni atë mbëlsin tuaj që keni me bollok dhe të mos acaroheni. E ëndja dhe e prëmtja janë mjaft pozitive për ju të lindurit në 3-4 ditët e fundit të shenjës dhe ku favorizojni për marrëveshje, negociata lidhur me financat tuaja apo me pronën, të shisni, të bleni, të nënshkruani një kredi financiare. Tani, të shtunën dhe të dielën, evitoni sjellje apo veprime të nxituara në jetën personale dhe profesionale, dhe në qoftë se keni një surprizë të bukur, kuptohet, mirë se të vi. Akrepi, po po. Do të keni ngjarje në sferën e marrëdhënieve dhe bashkëpunimeve, dëgjoni me vëmendje të tjerët, çfarë kanë për t'ju thënë dhe mos dhe çfarë kanë për t'ju propozuar. Mos ngulni këmbën në tuajën, analizojni gjërat me thellësi dhe pastaj vendosni. Kjo javë dhe veçanërisht e ëndja dhe prëmtja ju krijon mundësi për një marrëdhënie, për një kontratë, për një marrëveshje e shumë të rëndësishme në jetën tuaj, veçanërisht për ju të lindurit në 3-4 ditët e fundit të shenjës. Sa për ju të lindurit rreth datës 7-8 nëntor, do të keni takime të papritura, një njohje të re, të veçantë, ndryshe nga herët e tjera, dhe ndoshta për ju që jeni një marrëdhënie, evitoni një krizë se mund të keni dhe një krizë. Tani, gjithashtu në sferën financiare, veproni të njëjtën dhe të prëmte, kujdes të shtunën dhe të dielën. Në jetën e përditshme jeni shumë aktiv, kujdeseni kujdesuni më shumë për shëndetin. Dhe kalojmë te shigjetari. Java ju fton të përqendrojnë në jetën e përditshme dhe në punën tuaj. Në punën tuaj do detyroheni të bëni gjëra të reja për arsye të disa kushteve apo të disa pengesave që janë paraqitur. Përqendroni në detajet e organizimit të punës, në metodën që do të ndihni dhe të jeni novator. Brenda kësaj klime mund të lind një marrëveshje financiare apo profesionale të cilën e konsideroj pozitive. E ëndja dhe prëmtja favorizojnë çështje që përmenda më lart. Njëkohësisht mund të bëni ndryshime pozitive në rutinën tuaj. Fundi javës ju nxjerr jashtë programit ditor, gjithsesi të jeni të duruar dhe të evitoni gjithçka ekstreme. Britjapi, java ka filluar pozitivisht për ju, me perspektivë dhe mbështet për pjekje tuaja, krijon gjithë mundësit për të promovuar gjithçka që ju intereson, duke filluar nga vetja, puna, idet, planet, njëkohësisht keni pranimin dhe njohen e njerëzve dhe të rrethit tuaj. E ëndja dhe prëmtja favorizon çdo bisedë, çdo kontakt, qoftë profesional apo diçka që ju keni në jetën tuaj personale. Dëgjoni të tjerët, jam e bindur që kanë diçka të bukur t'ju thonë. Ndoshta një sugjerim pune apo një rëfim dashurie, varet nga jeta e secilit. Të shtunë dhe të djelë, do të befasoheni nga një krizë, nga një surprizë erotike. Ujori. Shiko Britjapët. Ujori që ishin më pak të favorizuarit. Këtë javë janë, më falë, këtë javë dhe veçanërisht të njëjtën dhe të prëmtën, fokusojni më shumë në biseda, në kontakte, në kontrakte, apo në kontrata, apo në zgjidhje të çështjeve që kanë të bëjnë me financat dhe pronën tuaj. Diçka që ju preokupoj dhe hasët vështirësi apo pengesa në periudhën e kaluar, tani zgjidhet. Paralelisht, do të bëjnë biseda për punën tuaj apo për karjerën, mendoni të gjitha këto, pasi do të keni një tendencë më të madhe për t'i menduar gjërat, dhe pastaj vendosni. Të shtunën dhe të dielën, kujdes në lëvizjet financiare, shumë të matur, por janë dy ditë që do të kaloni bukur me familjen tuaj dhe me të dashurit tuaj brenda në familje. Atje do t'i keni surprizat e bukra. Dhe më në fund peshqit, të cilët fillimi javës i gjenë mjaft aktivizuar në jetën e tyre sociale dhe profesionale, ditët janë plot me kontakte, biseda, njohje në çdo drejtim, të njëjtën dhe të prëmtën krijojnë kushtet për marrëveshje dhe negociata të shkëlqyera, do të keni një bashkëpunim të suksesshëm, një lidhje me miqësie që do të lëjë gjurmë, një ndikim për mirë në lidhje me planet dhe projekte tuaja. Por ndoshta
dhe diçka të fuqishme në jetën tuaj personale. Këtë fundjavë, të shtunën dhe të dielën, dilni, shikoni, takoni miq, bëni një udhëtim, ndoshta ky udhëtim mund të dalë si një surprizë e papritur dhe në qovë se gjëndeni apo shkoni në një udhëtim, surprizat nuk do të mungojnë. Këto të falenderoj, je shumë e mirë. Shumë, më falë në qovë se ju disa minuta ishtë në parë këmë. E se cila shenjë do, ka vëmendjen tek shenja vetë, do me thënë dhe të gjithë duan të ta dëgjojnë parashikimin tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe njerë javë të mbarë. Shihemi për sëri javën tjetër. Krisanthi ishte me ne nga Greqia, astrologe e cila na sill parashikimin javor. Ne do të shkojmë në publicitet dhe pas pak do të ndalemi me Kristianin nga Kryqi i Kuq për rastet e shokut elektrik. Pra si duhet veprojmë kur na zë korrenti thon ndryshe. Pas pak. Bashkë me ne është Kristiani, koordinatori i programit të ndërhyrjes në rast e katastrofash dhe ndihmës së parë Kryqi i Kuq shqiptar dhe do të flasim pikërisht për shokun elektrik, pra kur të zë korrenti. E nisim fillimisht me këtë, pra çfarë është ky shok elektrik, nga buron, nga vjen, duke menduar që në fakt ne jemi të sigurt në shtëpinë tonë. Pra ne konsiderojmë shok elektrik çdo kontakt që kanë personat me rrymën elektrike. Kjo mund të jetë si pasojë e një kabli elektrik që është në shtëpi që nuk e kemi izoluar siç duhet, për shembull dhe një nga fëmijët mund të bjerë në kontakt me rrymën, këto prizat që janë afër tokës ose prizat treshe që ne i lëmë të hapura të pasiguruara ose në kontakt për shembull në vende që kemi përmbytje ose është mbushur dhoma me ujë dhe ka rënë kontakt ujë me një kabull elektrik apo një prizë. Gjithashtu dhe kjo konsiderohet një nga zonat e rrezikut kur personi mund të bjerë në shok elektrik ose në kontakt me elektricitetin. Por pastaj ka dhe raste më të mëdha, siç janë për shembull centralet elektrike ku ty të zë korrenti dhe pa prekur gjë, duke qenë se ekziston kjo fusha elektrike midis bobinave elektrike dhe në moment që ne ecim krijojmë një diferencë potencialesh dhe dikush mund të bjerë në kontakt me rrymën. Nuk është njësoj si dikush që e kap një kabull elektrik që patjetër është shumë më keq ky rast, por mund të hedhi në tokë fusha elektrike, mund godasësh kokën, mund pësosh një lëndim tjetër. Pra shok elektrik konsiderohet të gjitha rastet kur dikush ka kontakt me rrymën elektrike dhe më pas në varësi të pasojave ne japim ditë. Që do t'i analizojmë të gjitha me radhë. Mund ta parandalojmë ne këtë që po shkojmë deri tek shoku elektrik? Shumë e rëndësishme është që ne të kemi një informacion shumë të detajuar për sistemin elektrik të shtëpisë tonë. Gjithmonë ndërhyrjet në sistemin elektrik të bëhen nga specialist, jo vetë siç ne mundohemi her pas here ti bëjmë gjërat pa patur një uri të dhura, ka njerëz që rregullojnë një nga këto edhe prizat. Automatet, prizat i rregullojnë vetëm me video nga YouTube-i, po ato janë shumë të rëndësishme që ti bëj një specialist, sepse në momentin që krijon një kontakt fals, dikush mund të jetë në kontakt me atë prizë dhe të zërë rrymë elektrike. Dhe parandalimi lidhet dhe me pjesën sepse ne kemi parë për shembull në shumë familje që shpesh janë fëmijët ata që bien në kontakt me rrymën. Nuk kanë një urin e duhur për të ruajtur, për të mbrojtur. Gjithmonë prizat të jenë lartësi të duhur që mos të preken kollaj nga fëmijët ose të kenë ato kapakët mbyllës që fëmia mos ta hapi dot. Pse vazhdon të ketë probleme të tilla me fëmijët, sepse tani ka lloj soi sigurisht tash kapakësh mbyllje. Fatkeqësisht vazhdon të ketë probleme me prizat në shtëpi që nuk janë të siguruar, nuk janë të izoluara me abazhurët elektrikë që rrin poshtë, që janë kontakt me mund t'i arrijë domethënë fëmia kollaj ose edhe rastet e tjera siç kemi dëgjuar edhe në media rastet kur personat bëjnë dush me pa hequr dushin nga priza, avujt e ujit që përcjellin elektricitetin ose rryma që derdhet ose shkarkon në tubat elektrik, pra ka shumë probleme të cilat nëse ne nuk kemi dijeni më të. Më qëndro vetëm pak te kjo e dushit sepse është besoj lidhet me ngjarjen e para disa ditëve. Të jesh duke bërë dush, duhet heqesh patjetër prizën përpara se të hysh në dush. Unë them që gjithmonë të asigurojmë veten sa herë bën dush personi, sepse ato avujt e ujit që qarkullojnë në tualet mund të jenë përcjellës të rrymës. Ndonjëherë është një gjë shumë e vogël që ne nuk e ndjejmë, por mund të jetë dhe fatale, sepse varet aty ka dhe rreziqe të tjera, mund të rreskasësh, mund të godasësh kokën, mund. Pra nuk është vetëm kontakti me rrymën ai klasiku që themi ne që ty prek një kabull elektrik dhe nuk të lëshon më korrenti. Por mund të ketë edhe problematika të tjera, kanë pas raste që kanë shpërthyer bolierët nga avujt e ujit, kanë pas një mas brenda. E këto janë raste shumë të rrezikshme që
fatkesish një person po tjetë vetëm në atë gjëndje, nuk e ndimon do të vetën e ti. Mm-hmm. Në kontakt me një kabull elektrik, me një rrëm, me një dusht të shpërthyër. Kështu që në gjitha këto raste është mirë që ti sigurojmë të heqim nga priza, mos të thajmë flokët brenda në tualet, në momentin që është mbushur tualeti me avuj, sepse edhe me thashën e flokëve ka ndodhur këto problematika, sidomos te fermat me flokët e gjata, të lagura që hyn kontakt me tharsen. Kështu që këto veprime është mirë të bëni jashtë tualetit dhe ose të lihet aeroset toma pastaj të pastaj të veprosh me pajisjet elektrike. Do doja të ndalemi pak tek pasojat, për të marrë kështu me radhë, raste të ndryshme të shokut elektrik dhe si mund të veprojmë, çfarë na ndodh. E shohim bashk edhe me shkrim që edhe televizionistët ta shohin të renditur. Atëherë, raste të ndryshme të shokut elektrike nisin me të parën, persona të cilëve u ka rënë të fikët dhe nuk zgjohen dot. Atëherë, para se ta prekim të person, shumë e rëndësishme një ta shkëpusim nga rryma. Dy mënyrat klasike dhe më të rëndësishme janë ose ulja ose fikja e sistemit elektrik në shtëpi, pra ulja automatit qendror, po themi, që pak a shumë e shpëton dhe personin që mos ta mbaj më të lidhur rryma me trupin e tij. Dhe ose rasti dytë kur ne nuk kemi akses për shembull tek sistemi qendror elektrik, me një mjet jo përcjellës, të bëhet shkëputja e kablit nga rryma nga dora e personit ose aty ku e ka zënë korrenti. Cili është një mjet jo përcjellës? Dru të thatë, copa plastike, gazetë e mbledhur për ta hequr kablin. Një rrobë, por nuk duhet të ketë gjëra metalike, zinxhira të tillë ose lecka të lagura për shembull. Ajo ose, nuk e bën apo e bën? Nuk duhet. Nuk duhet përdorur lecka lagura. Nuk duhet përdorur, vetëm gjëra të thata që dhe jo metalike. Kjo është gjithë ideja. Metalikët janë ato që përcjellin elektricitetin. Dhe në momentin që hiqet kablin, nëse personi është për shembull pa ndjenjë ose ka rënë të fikët, atëherë ne duhet na shkojë direkt mendja tek ai bllokimi i gjuhës që kemi trajtuar dhe më parë bashkë këtu, që mund të shkaktojë mbytjen e personit ose mos furnizimin me oksigjen. Dhe veprimi i parë që do bëjmë dhe më e rëndësishme është ngritja e kokës së personit lart. Pra vetëm një ngritje e kokës që ai të marrë frymë. Dhe më pas, nëse personi merr frymë, pra thjesht ka humbur ndjenjat, por nuk ka probleme frymarrje, atëherë ne e kthejmë në anë, në pozicion anësor qëndrueshëm, thjesht presim derisa ai të zgjohet. Nëse nuk ka lëndime të tjera, po marrim rastin që ka vetëm një humbje ndjenje. Vetëm gjendjen e fiktit. Vazhdojmë me tjetrën. Pësojnë mpirje të zonave të trupit. Po, për shkak të rrymës elektrike, një nga pasojat është kontraktimi muskular që ndodh, sepse ne e dim që edhe muskujt tanë funksionojnë si në bazë të sa impulseve elektrike. Dhe në moment që dikush është në kontakt me rrymën, e kap, për shembull mund ta mbledhë dorën dhe e kap atë kabllin elektrik, të gjithë muskujt kontraktohen. Ka njerëz që shtrëngojnë nofullat, ka njerëz që mund të kalojnë në dridhje pak a shumë si smundja e tokës, si themi ne, si kriza epileptike të muskujve. Në këtë rast ne duhet të presim derisa të mbarojnë të gjitha kontraktimet, sepse për sa kohë personi është duke u dridhur, le të themi, ai është akoma në kontakt me rrymën ose mund të ketë akoma elektricitet në trupin e tij. Ne nuk na lejohet që ta prekim. Do presim derisa të mbarojnë ato, që nuk zgjasin më shumë se 1 minutë ose 40 sekonda, dhe më pas shohim nëse ai ka humbur ndjenjat, veprojmë siç tha më lart. Se zakonisht kjo është pas këtyre dridhjeve personat kalojnë në humbjeve të dije. Pësojnë paraliz është e ngjashme? Pak a shumë e ngjashme me këtë. Do me thënë në qofë se aji elektriciteti mund të ketë dëmtuar një pjesë në trurin e personit, mund të ketë një paraliz që më pas do të trajtojnë mjekët, sepse ne nuk kemi të farë të bëjmë këti personi. E vetë me aji që mund të bëjmë është të identifikojmë. Për shumë mund të themi qesh pak dhe shofim që aji lëviz vetëm gjysmën e fytyrës si pasoj e kësaj paralize ose lëvizit të dyja duart sipër, njërën e kontrollon, tjetër nuk e kontrollon dot. Atëherë thjesht marrim me një ambulancë, sepse ky është rasti duhet trajtuar shumë shpejt, edhe i themi që personi mund të ketë një goditje në tru si pasoj rrymës elektrike. Kemi pastaj edhe luhatje të shikimit, dëgjimit apo të folurës, në këtë rast mund të japim ndihmë të parë? Edhe kjo është pak a shumë si rasti që do të marrim ambulancë. Në varësi të fushës së trurit që preket, personi mund të ketë turbullim në shikim, nuk dëgjon, nuk reagon. Në këtë rast është mjeku që do të merret me. Dhe dy raste të tjera që kemi në renditje që kanë vështirësi të marrin frymë dhe ndjejnë dhimbje në kraharor. A mund të ndihmojmë në një person në këtë rast?
Kjo është, unë mendoj që pjesa më e rëndësishme dhe nga rasti që personat humbin më shumë jetën kur janë kontakt me rrymën. Sepse zemra gjithashtu është një organ i cili funksionon në bazë impulseve elektrike dhe në momentin që dikush është kontakt me rrymën, to impulse çrregullohen dhe personi ndjen atë shtrëngimin e fortë në gjoks, që është shumë tipik që përhapet në krahun e majit zakonisht, patull deri në kurriz dhe mpirje në krahun e majit, që është ajo që ne themi shtrëngimet në gjoks. Në këtë rast është shumë e rëndësishme njëherë që personi të shtrihet në pozicion gjysmë shtrirë, mbështetur. Pra jo totalisht i shtrirë në tokë, jo i ulur në karrike siç jemi ne, por mbështetur diku te këmbët tona për shembull, ose një sipërfaqe muri, një pemë, varet. Pra i ulur, si thua, në mur, gjysëm, mbështetur në mur dhe këmbët në tokë. Dhe të inkurajohet që të marrë frym, pra të lutet mbushur me frym, ose nëse ai ka një frymarrje të shegut, i thua do marrim frym bashkë, mbushur me frym, lëshoje frymën, pra që ai pak a shumë ta normalizojë ritmin e frymarrjes. Dhe është shumë e rëndësishme që këta persona të trajtohen pak psikologjikisht në sensin shpesh ton kaq e pata, e ndjej që do vdes, sepse është shumë i fortë kontraktimi, do kaloj, mos u shqetëso, ambulanca po vjen edhe kjo, sepse edhe ky është rasti i zemrës, duhet lajmëruar patjetër ambulanca edhe në këtë rast dhe asgjë tjetër. Nuk japim medikamente, nuk e ngrem me forcë që ta çojmë në spital, nuk e sforcojmë trupin e këtij, sepse duhet të kemi parasysh që ky person po punon me një gjysmë zemër, le të themi. Pra, një pjesë funksionon mirë, një pjesë mbase s'funksionon fare. Kështu që në çdo lloj kontraktimi, çdo lloj sforcimi mund të bëjë që zemra të ndalojë dhe të kalojmë në atë rastin që kishte deju aty, që personi është pa frym dhe nuk i punon më as zemra në këtë rast. Ky është rasti më i keq kur ne detyrohemi që të bëjmë atë aktin e masazhit kardiak dhe frymarrjes artificiale, që është tentativa e fundit për të kthyer në jetë një person pa frym dhe fatkeqësisht është në statistika rasti që personat humbin më shumë jetën në rastet me kontakt me rrymën elektrike. Pra ata bien kontakt, humbasin punën e zemrës dhe frymarrjen dhe nuk është dikush që të bëjë një masazh kardiak sepse njerëzit nuk kanë informacion ose nuk dinë ta bëjnë. Ne themi thjesht shtypë 30 herë në qendrën karorit fort. Ata përsërisim kur të kthehemi atëherë. Do të përsërisim këtë për të fiksuar sepse janë gjëra që ne duhet të dimë, është pjesë e edukimit të secilit prej nesh dhe djegjet. Çfarë të bëjmë në rast djegjesh? Publicitet pas pak vijojmë me bisedën. Në fakt, vazhdojmë me pyetje ndaj Kristianit për të ditur si mund të ndihmojmë vërtet në rastin e një shoku elektrik. Ulja automatit që nga një nga zgjidhjet dhe e dyta më e rëndësishmja në rast se jeni aty dhe doni të ndihmoni patjetër një mjet jo përcjellës, sepse mjafton një fije e zhveshur, një pjesë metalike ta kapni që është në kontakt me rrymën elektrike dhe përcjellet më njëherë përmes trupit tonë. Pak rëndësi kishte nëse kishit shumë unaza bzylyqe vath, se kjo ishte pyetja ime. A ka ndonjë rol apo jo? Tani do mbetemi tek djegja, duke qenë se është një tjetër pasojë, një tjetër dëmtim. Mund ta ndihmojmë një person në rast djegjeje në këtë moment, pra nga shoku elektrik. Plagët e djegjes në rastet e elektricitetit janë shumë tipike, themi ne, sepse janë plagë që përhapen shpejt në gradën e dytë, që është ajo grada që piqen indet, le të themi, që janë nën lëkurë, janë të bardha dhe kanë një shtesë të verë sipër. Zakonisht djegja është aty ku është kontakti me rrymën e personit. Pra nëse ai ka prekur kabllin me duar do ketë djegje. Tjetër specifike e djegjes në rastet e rrymës elektrike është patjetër në trupin e personit do të jetë dhe një plagë dalse, që do të thotë rryma futet në duart e personit dhe duhet kontrolluar trupi, zakonisht te këmbët ka një plagë tjetër ku shkarkon rryma në tokë. Pra ajo futet në trupin e njeriu dhe del nga një port tjetër, shkakton një plagë të dytë. Zakonisht personat mundohet të mjekojnë duart e për shembull sepse ato janë më të dukshme që kanë qenë në kontakt, por nuk duhet harruar dhe plaga darse, sepse aty ka një rrezik shumë të lartë infeksioni. Ne djegja e dim, problemi më i madh është që djegja vazhdon përhapet në trupin tonë, edhe pse ne nuk kemi më në kontakt me burimin që ka shkaktuar djegjen, dhe e dyta është që infektohet shumë kollaj. Kështu që trajtimi i vetëm i djegjes është ujë. Të paktën 10 minuta ujë rrjedhshëm pa ndërprerje në të vendet ku janë shkaktuar djegje. Në rastin konkret për shembull duart, si shembulli që më. Po, në këmbë, nëse ai ka plagën darse në këmbë. Dhe më pas duhet mbuluar djegja me diçka të pastër, që mund të jetë një rrobë e pastër e lagur në ujë, por jo peshqir ose copë pambuku, sepse ato ngjisin në plagë. Për shembull ka garza apo stafat, janë garzat e djegjes si në kutinë ndihmës së parë janë pjesë dhe çdo kush duhet ta ketë në shtëpinë e tij. Dhe kjo bëhet vetëm për efekt largimi infeksioni. Një gjë shumë e mirë që përdoret gjithashtu është letra e celofonit që përdoret në kuzhinë.
keni parasysh atë lëndë që mbështjell, mund të mbështjellet dora me atë, sepse ajo e ruan nga infeksion. Nuk ngjit? Nuk ngjit në lëkurë. Nëse dikush është djegur dhe ka pasur rroba të veshur, tentoni një herë që t'i hiqni ose t'i grisni, ose t'i prisni me një gëshër. Nëse ato janë të ngjitura me lëkurë, mos tentoni më, sepse është e rrezikshme, i lëm aty ku janë dhe unë ja hedhim sipër mbi rroba. Dhe më pas, sigurisht nëse djegja është serioze, patjetër që personi do shkojnë në spital dhe do marrin mjekimin e duhur nga mjeku. Do të bëjmë një kujtes të vogël të lutem të risjelljes në vetë të personit me frymarrjen artificiale, pra si i vim në ndihmë në rast se zemra e tij po ndalon. Pra nëse dikush është kontakt me rrymën, ne kemi ulur automatikisht se kemi shkëputur kablin nga dora e personit dhe konstatojmë që ai është pa ndjenja dhe nuk po merr frymë, duhet fillojmë më njëherë masazhin kardiak, pra shtypjet në qendrën e kafazit karorit midis dy qendrave të gjoksit 30 herë pa ndërprerje, shpejt dhe fort. Kjo është një tentativë për të pompuar zemrën e tij, pra duke shtypur zemrën, neve çojmë gjak drejt trurit të personit dhe e mbajmë të oksigjenuar. Pa tjetër që masazhi kardiak duhet bëhet në vazhdimësi derisa ne të shohim një reagim nga personi, siç mund të jetë një lëvizje sysh ose një reagim verbal, por mund edhe të vazhdoj derisa të vi mjeku në vend ngjarje që ta marrë ai pastaj përsipër personin. Por shumë e rëndësishme është që të mos ta lëmë ashtu në tokë para aguar për një kohë shumë të gjatë, sepse ata nuk kanë as mungesë oksigjeni, as probleme me zemrën, zemra e tij ka ndaluar për shkak të rrymës, jo sepse është e smur apo siç mund të jetë zemra e një personi që ka vite që vuan. A mund të bëhet gabim kjo dhënje ndihme? Mund të ketë ndonjë shans që mos e bësh si duhet edhe ndoshta të shkaktosh një efekt të tillë? Më mirë ta bësh gabim sa mos ta bësh fare. A do të thonë gjithmonë do ndihmosh? Dhe me thënë, personi që nuk është pandinja dhe nuk ka frymë, vetëm këtë mundësi ka, nuk ka asë një shpresë tjetër. Dhe në qëfëse ne nuk e bëjmë, ose nuk tentojmë ta bëjmë masazhin kardiak, aji është praktikisht pa jetë. Perfekt. Unë mendoj se kemi dhënë disa mësime shumë të vlefshme të gjithëve atyre që në ndoshën, përfshirë edhe ne, mësuevesh, po e dëgjonin Kristianin, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Faleminderit. Ju përshëndesim të gjithëve që ishit me ne, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe mos harroni nesër i takohemi në programin Shije Shtëpie në TV Klan.